Pas të lasheve të më dha, Violeta vendos të takohet me kunaten e saj, publikon pamjen nga takimi. Këngëtarja e njohur kosovare Violet Kukaj është ndër këngëtarët më mezën e vend. Ajo tashmë është shumë aktive, edhe me projekte të reja muzikore. E përmes fotografisë fundit, ajo ka treguar se po feston ditëlindjen e kunotës, të cilën e ka uruar dhe ka publikuar pamjen nga festa. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.